Diplomati Blerim Canaj deklaroi se çështja e hapjes së urës në Ibër është vazhdimsi e politikës së Albin Kurtit dhe përpjekje për ta përdorur këtë temë për qëllime politike. Canaj tregon se pas shumë dështimesh, Kurtit i duhet një temë tjetër. Me që tani nuk po merremi me dialog, nuk mund të merremi me temat e mëdha, se çfarë do të ndodhë në veri. Nga ana tjetër, ne e dim se çështja e urës mbi Ibër është diskutuar që nga lufta në Kosovë. E gjitha ka të bëjë me sigurinë dhe kur ka tema që kanë të bëjnë me sigurinë që janë të vështira për të përdorur politikisht, një kërkesë vjen nga deputeti lëvizjes vetëvendosje dhe është thjesht i motivuar politikisht, tha ai. Çanaj më tej thekson se PDK-ja dëshiron të tregojë se nuk ka frikë nga zgjedhjet dhe thekson se kjo parti politike renditet mirë në sondazhet parazgjedhore, gjë që sipas tij nuk ndodh me DSK-n dhe ABK-n.